te kemi me grafikat për projekt buxhetin e vitit 2024 për Kosovën. 3.2 miliard euro ishte buxheti i këtij viti, ndërkohë 3.3 miliard euro është buxheti për vitin e ardhshëm për 2024-ën që ka kaluar, është votuar në parim nga qeveria, 102 milion euro plus, vetëm kaq është më shumë buxheti i vitit të ardhshëm. Ndërkohë rikthehem me Idealin përsëri. Ideal, nëse mbetemi tek sektorët, tek institucionet, kush merr më shumë buxhet për vitin e ardhshëm? Atëherë mbrojtja dhe siguria do të kenë më shumë buxhet kësaj radhe. Ministria Punëve të Brendshme do të kenë mbi 216 milion euro buxhet. Pastaj Ministria e Mbrojtjes do të ketë mbi 153 milion euro, ndërsa si sektor spikatë dhe arsimi me 370 milion euro, këtu do të përfshihen edhe para që do të ju shkojnë komunave të tyre dhe granteve të ndryshme që jepen nxënësve dhe studentëve, po ashtu edhe shëndetësia si sektor do të ketë 340 milion euro, edhe kjo një shumë totale që po ashtu do t'i dajë qeveria duke përfshirë edhe komunat, por edhe shërbimin spitalor këtu në Prishtinë që përfshin të gjitha qendrat, klinikat kryesore, por edhe spitalet rajonale. Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit për investimet e saj kapitale do t'ketë mbi 58 milion euro, është një ndarë ndoshta rekord për shkak të kandidaturës tashmë të fituar të Kosovës për lojrat mesdhetare 2030 dhe që do të jetë kryesisht për infrastrukturën sportive. Aty ku ka pasur më shumë të kritika për këtë qeveri që janë investimet kapitale për vitin 2024, janë dar 860 milion euro për disa projekte që tashmë edhe janë në proces, ndërsa për komunat e Kosovës do të shkojnë 742 milion euro, një rritje prej 200 milion eurosh. E kuptoj, pra mund temi se pas ngjarjeve të këti viti në veri, unë e përmënda edhe pak më parë, si do mos atyre të fund majt dhe ngjarjes Banskës, më shumë buxhet shkon për mbrojtjen dhe policinë, apo jo? Po, krahasim me vitin aktual, këto dy sektor mbrojtja dhe siguria do të kenë rreth 22% më shumë buxhet ose 370 milion euro. Të cilat do t'ju dedikojmë këtyre dy sektorëve, le të themi. Dakord, në Shqipëri rritet ndjeshëm për vitin e ardhshëm, meqense kemi diskutime thuajse në të njëjtën kohë buxheti në Kosovë, sikurse dhe ai në Shqipëri, sepse në të dy vendet është miratuar në parim nga qeveria, është rritur ndjeshëm buxheti për paga. Ndërkohë në Kosovë ku jeni pritet parashikohet paktën në buxhet rritjet pagave dhe të pensioneve për vitin e ardhshëm? Atëherë në vitin e ardhshëm do të koeficienti për pagat për sektorin publik do të bëhet 110 euro, aktualisht është 105 euro. Kjo do të reflektojë një rritje të lehtë. Paga mesatare në sektorin publik, le të themi, do të jetë rreth 780 euro, ndërsa nëse me lejonin pak sipas profesioneve, le të themi një infermier këtu do të ketë një rritje prej 25 deri në 30 euro në pagën e tij, mjeku specialist rreth 60 euro, edukatori në përkopshtet rreth 60 euro, po ashtu kemi mësimdhënësit në shkollat fillore të cilët do të përfitojnë një rritje prej 28 eurosh, mësimdhënësit në shkollat e mesme prej 29 eurosh, profesorët universitarë do të kenë një rritje prej 62 eurosh, për policët do të ketë thjesht policët të kenë rreth 25 euro, ndërsa normalisht rritjen më të madhe do ta ketë presidentja me rreth 90 euro, kryeministri, kryetari i kuvendit, kryetari i gjykatës kushtetuese. Dakor, do të shohim kur do të nisin diskutimet, kur pritet të nisin diskutimet dhe të kalojnë në komisione? Pritet së shpeti, afati është që deri me 31 dhjetor duhet të përfundoj, 31 tetori do të data djeshme ka qenë që duhet i dërgohet kuvendit, po besoj që të hënën kur do të mbledhet edhe kryesia e kuvendit të Kosovës do të caktohet një seancë, dhe po besoj që duhet të kalojnë edhe këto komisionet parlamentare funksionale, dhe besoj kur do të jetë gati, do të procedojnë, kujtojmë që pushteti aktuali ka numrat për ta kaluar ndoshta, po thjesht do bëhet debati më shumë ndoshta te kjo pjesa e koeficientit të pagave. Një reagim parë nga ana opozitës ka patur? Jam deri me ta 31 dhjetor. Ka patur një reagim parë nga ana opozitës për buxhetin apo jo?
Ka pasur një reagim, nuk kanë qenë të kënaqur, tash me pjesën e koeficientit të pagave për sektorin publik, si pas tyre rrethana të krijuara inflacionit detyrojnë që ky koeficient jetë 125 euro deri në 130 euro, jo 110 euro që do tjetë nga 1 janari. Megjithatë kjo nuk është marrë parasysh, ka edhe rreth investimeve kapitalet, cilat si pas tyre nuk janë të dedikuara si duhet, po ashtu nëse ku jemi të pak najcit, janë edhe policet, sidomos këto njësit elitarë, cilat vetëm para pak orësh kanë mbyllur një protest para qeverisë, të cilët duan që paga tyre të jetë më lartë, sidomos edhe këto një paketë e shtesave që është prezantuar ditë më parë, që të vlerësohen më shumë. Mbetet të shohim këto, më besoj do të jenë edhe pikat kryesore ku të debatohet edhe në kuvendin e Kosovës ku do të shkojë për votim. Dakor, faleminderit Ideal. Ne do të ritakohemi përsëri kur të nisin diskutimet për buxhetin.